Lagja turistike e Shirokës, që ndodhet buz liçenit të Shkodrës, është edhe lagja ku uji I liçenit duket se ka shkaktuar dëmet më të mëdha. Jo vetëm në shumë banesa, por edhe te bizneset e zonës që janë kryesisht lokalet që servirin gatim tradicional të tavës së peshkut. Rrugës vihen re lokale me xhama të thyer të boshatisura si pasojë përmbytjes. Por edhe më e vështirë, situata është për banorët e lagjes së Shirokës, në banesat e të cilëve uji ka shkatëruar gjithçka. Shumë banesa tashmë janë bërë të pabanueshme. Një ndër to është edhe shtëpia e familjes Ujka, e cila përbohet nga 7 antar, të cilët tashmë jetojnë në konviktin e universitetit. Kunata e shtëpisë Valdete Pashaj tregon për dëmet kolosale dhe çarjet e mureve që ka pësuar shtëpia. Unë quhem Valdete Pashaj, motra e xhojës shtëpisë këtu. Aktualisht mota ndodhet me familjen në konviktin e institutit. Ju po shihni vetë gjendjen këtu. Çdo gjë është shkatruar, ka marrë fund çdo gjë për këtë shtëpi. I lutemi shtetit të vendosë dorën këtë familje, sepse kur nxënësit të rikthehen në shkolla, ajo do të dalin jashtë. Unë jam një familje invalidit, po ama kam një muaj ditë, ma të I përës mund të maj, është komplet e pabanushme. I lutem shtetit të krijojnë një komision, të vinë këto, ta verifikojnë vetë çdo gjë, edhe fletë vetë fakti. Asistanës kanë mëjtë me pështu. Asë frigorifer, asë mobilje. Mobiljet I herë janë pa zmëntushme, se I herë më zmëntua të marojnë. Pa mërësisht se kanë marun uj. Frigorifera, lovatrice, që ka një familje? Srena së qeni më rëbur, edhe qenit, mi thonë hinë, më marmenja dhe ljashtë. Përmbytja e dhjetori dëmtoj edhe biznesin e peshkimit, ku vërshimi uj dëmtoj materialet e peshkatarve të zonës, të cilët mbjetonin me këtë pun duke mbajtur familjen e tyre. Aksi rrugor që lidh Shkodrën me Shirokën në shtuaj se I shkatruar plotësisht. Gërryrja e këti aksi në shumë vende e bënd të vështirë qarkullimi normal të automjeteve. Dëmet e shkaktura në infrastrukturën e zonës e Shirokës janë shumë të mëdha. Niveli uj të liqenit e Shkodrës është ende I lartë dhe frika për rikthimin e situatës së fillimit të muaj djetor është shumë prezente.